Horoskopi ditor, e shtunë, 6 dhjetor 2025. Dashi. Do të ndiheni shumë mirë pranë partnerit tuaj sot dhe marrëdhënia në çift ka për të qenë e jashtëzakonshme. Do të vendosni së bashku t'i lini pas krahëve një herë e mirë problemet e së shkuarës. Beqarët duhet t'i shprehin lirshëm ndjenjat dhe nuk kanë për t'u penduar në asnjë çast. Gjendja e financave do të konsolidohet tej mase. Shfrytëzojeni rastin për të bërë investime të nevojshme. Demi. Jeta juaj në çift do të jetë gjatë gjithë kohës e mbrojtur sot. Do të keni një komunikim shumë të mirë me partnerin dhe nuk do t'ju lindë asnjë mosmarrëveshje. Beqarët do e kenë shumë të thjeshtë të bëjnë për vete personin që pëlqejnë dhe gjithçka do t'ju ndryshojë një herë e përgjithmonë. Buxhetin do të dini ta organizoni në çdo moment dhe gjendja do të vazhdojë të mbetet e qëndrueshme. Binjakët. Duhet të bëni të pamundurën sot që të ruani klimën harmonike në jetën tuaj në çift. Shumë persona do të mundohen t'u prishin planet, por ju nuk duhet t'i lini fushë të lirë. Beqarët nuk do të jenë aspak në humor për të ndryshuar statusin e tyre dhe mund të mbyllen në vetvete. Në planin financiar do të vazhdojë të mbizotërojë ekuilibri, kështu që mund të kryeni pa frikë edhe ndonjë shpenzim më tepër. Gaforja, Reflektoni disa herë përpara se të veproni sot ju të dashuruarit sepse po gabuat asgjë nuk ka për të qenë si më parë. Beqarët do të kenë një ditë të veçantë. Ata do të realizojnë takime fantastike dhe e gjithë jeta do t'ju marrë një tjetër drejtim. Financat do t'i keni vetë në dorë. Po shpenzuat pa u menduar mund të keni dhe tronditje të forta. Bëni kujdes. Luani. Do t'i qëndroni gjatë gjithë kohës besnik partnerit tuaj gjatë kësaj dite edhe pse në disa momente tundimi mund të jetë shumë i fortë. Ai do e vlerësojë këtë gjë dhe do të mundohet t'u plotësojë qejfin me sa të mundet. Beqarët do të jenë impulsivë dhe ka rrezik të hedhin hapa të gabuar. Buxheti gjithashtu do të lërë për të dëshiruar. Tregohuni të kujdesshëm në çdo moment që të mos keni probleme serioze. Virgjëresha. Ditë euforike ka për të qenë kjo e sotmja për të dashuruarit. Në çdo moment keni për t'u ndier mirë dhe me fat që keni partnerin në krah. Beqarët do t'i kalojnë të gjitha pengesat që ju kishin dalë përpara dhe më në fund do e bëjnë për vete personin që pëlqejnë. Buxheti nuk do të jetë ashtu si ju keni dëshiruar megjithatë, me një menaxhim të mirë gjendja mund të përmirësohet. Peshorja. Bëni deklarata të forta sot ju të dashuruarit dhe pregatisni herë pas here dhe surpriza për partnerin. Keni për të parë se si gjërat do të ndryshojnë menjëherë për mirë. Beqarët do të jenë praktikë dhe të përshtatshëm me çdo gjë që do t'ju afrohet. Ka shumë mundësi që disa të fillojnë edhe një lidhje serioze, ndërsa në planin financiar ka ardhur koha të merrni masa urgjente. Akrepi. Shtojini dozat e fantazisë sot ju të dashuruarit pasi rutina mund të jetë tejet mbytëse. Nëse dikush tjetër i ofron diçka më të bukur atij që keni në krah, ai edhe mund t'ju braktisë. Mos rrezikoni. Beqarët do të kenë ndryshime të shpeshta humori dhe as vetë nuk do të dinë se çfarë të bëjnë. Me financa do të jetë një ditë goxha e vështirë kështu që duhet të merrni masa strikte. Shigjetari. Yjet janë të pozicionuara shumë mirë në jetën tuaj në çift sot. Ato do të krijojnë kushtet e duhura që të dashuroheni pa dorashka gjatë gjithë kohës. Beqarët do të kenë një ditë të zakonshme dhe pa ndonjë takim mbresëlënës. Do t'ju duhet të bëjnë edhe pak durim. Në planin financiar do të keni shumë fat. Gjendja do të përmirësohet aq shumë saqë mund të hiqni dhe disa para mënjanë. Bricjapi. Ka mundësi që t'ju dalin disa probleme sot juve që jeni në një lidhje dhe do të keni goxha debate me partnerin. Po nuk ia dolët dot t'i sqaroni më mirë është të qëndroni pak kohë larg nga njëri-tjetri dhe të reflektoni me kujdes. Beqarët do të jenë të pavëmendshëm dhe ka gjasa të humbasin disa mundësi të shkëlqyera. Në planin financiar gjendja do të përmirësohet ndjeshëm edhe për shkak të ndihmës së familjarëve. Ujori. Një ditë e mbrekullueshme ka për të qenë kjo e sotmja për të gjithë ata që janë në një lidhje. Do të keni një marrëdhënie kaq të mirë me partnerin, saqë të gjithë do t'ju kenë zili dhe do ju adhurojnë. Beqarët do të lumturohen pa masë, pas takimeve interesante që do të realizojnë. Buxheti do të fillojë ngadalë të stabilizohet. Do të ndiheni dhe më të qetë kur të shpenzoni. Peshqit. Do e mbroni jashtëzakonisht jetën tuaj në çift gjatë kësaj dite dhe nuk do të lejoni për asnjë moment që dikush t'u prishë harmoninë. Beqarët nuk do të jenë gati as për aventura dhe as për lidhje serioze. Ata do i refuzojnë një nga një të gjitha ftesat që do t'ju bëhen. Ndërsa në planin financiar do të merrni disa shpërblime dhe gjendja do të fillojë dalëngadalë të stabilizohet.